online dhe jemi në malin e Dajtit. Sot kemi dal, çfarë mendoni ju për të bërë biznes online? Ja, sot kemi dal për të mbledhur humus. Ky është humus, aty që shikoni këtu. Ky është humus, sepse me këtë do mbjellim lule shtrydhet. Kështu që në fillim është faza përgatitore. Tani, që ta kuptoni, erdhëm këtu, ishte e mbuluar plot me barishte me gjëra. Si fillim faza e parë ishte pastrimi nga gurët dhe nga papastërtit. Dhe tani është faza e dytë, që do filloj gërmimi. Është faza e tretë, e cila do ta pastrojmë nga ato gurët e tepërt. Faza e katërt do ta hedhim në thes, faza e pesë do ta çojmë në shtëpi, faza e gjashtë do t'i mbjellim. Dhe duhet të kujdesemi rreth 5-6 muaj ose 2 muaj, 3 muaj, domethënë derisa ato lule shtrydhet fillojnë të bëjnë kokrat e para dhe që pastaj t'i shijojmë. Pra, nëse shikoni vetëm për të ngrënë një lule shtrydhe, duhen gjithë këto procese dhe duhet kaq shumë kohë dhe kaq shumë investim. Është e njëjta gjë edhe për të ndërtuar një biznes online. Pra, duhet të kaloni disa faza. Dhe minimalja që një biznes ju të merrni, pra nga një biznes online të merrni atë frutin e parë, duhet rreth 7 muaj. Nëse për një lule shtrydhe duhet maksimalja 21 ditë, pra nga momenti i mbjelljes deri sa ajo të bëjë frutin e parë, duhet 21 ditë. Për të ndërtuar një biznes online duhet minimalja 7 muaj deri në 9 muaj që ju të merrni frutet e para. Kështu që nëse vërtet arrini të kuptoni procesin që ndodh për të ndërtuar një biznes online, atëhere jeni personat e duhur të cilët mund të më kontaktoni dhe të mund t'ju orientoj se si ta nisni dhe ju një biznes online nëpërmjet hapave nga ajo më fillestarja deri tek pjesa ju që të keni ndërtuar një biznes online. Jeni shumë të mirë, ju dua shumë, klikoni linkun e në poshtëm dhe mos harroni, bëni subscribe kanalin tonë në YouTube. Ju dua shumë.